Ky është Driton Lluhani nga Gjakova. Ndryshe nga shumë shok të ti, ka gjetur diçka të veçantë për të kaluar kohën e lirë. 14 vjeçari ka pasion të madh për fotografinë. Ati i shkëlqejnë sytë teksa flet për nisjen e rrugëtimit të ti. Pasioni im ka filluar prej vitit 2018, ku më ka inspiru djali Ogjës, nanës, edhe doja im. Njëm ka tregu për fotografinë, pasaj kum provu edhe unë me aparat edhe ka nisë me minë qefë. Masë në qështu tja kom fillu me shku në për darsma, me dalë në për natyrë. Se cili fotograf e mban mend fotografinë e parë që ka realizuar, edhe Dritoni na tregoj për shkrepjen e parë. Është kohën me një qift, jena shku mi bu një photoshooting, edhe aty i kom një mu pak albit, pak unë e kom marrë dhe qështu tja kena fillu. Inspirime kom Al Muajirin, i cili e im ka inspiru detash edhe dojnë ta marrë Al Muajirin, këtë kohën kam japë këshilla për fotografi e shumë tjera. Për krahjen më të madhe e gjenë të familja. Ndonë se i rinë mosh, a i vetë se ka dojnë fitimtar në një gorë fotografie të realizuar në një nga televizionet tona. Nuk u konë plan hisë mas pare me bëhat fotografi, veç u konë fotografi rasti, e mi konë të shku në bjeshkë edhe u konë foto qasë edhe një në zera të foto. Pasaj ja kom dërgu televizionet edhe një në dojnë fotot e ditës. A i ka pasion natyren që gëshëtohet mjaft bukur me fotografin. Nëse Dritoni nuk është duke fotografuar, atëherë atë mund të gjejmë duke eksploruar bukurit natyrore të vendit tonë. Thotë se do të vazhdoj të ushtroj profesionin e fotografit për të bërë një profesionist në të ardhmen.